Mirë mëngjesi, Flonër. Mirë mëngjesi, ku jeni, ku s'jeni. Thash është një prej artistëve më të guximshëm të rinë kosovar. Për momentin, po. E kemi përgatit këtë story, për shkak që sidomos generata e Astritit që natë generat, i përkasë saj generat edhe unë, e mbaj mend këngët e tij kur ka qenë i vogël bashkë me motrën, ku i ka këndu rinicë dhe ka qenë një djalë shumë mjaft simpatik me një natyrë ndoshta krejt tjetër prej asaj që e ka tash. Mai urce, kuptohet. Kështu që tash ka ndru konceptin edhe gjithçka sa i përket artit, do të thonë, ka vazhdu me art, po me një formë tjetër, e cila shumë shpesh ka ngjallë edhe debate, apo ka qenë, do të thonë, kontraverse. Sidomos kohëve të fundit, ku ndoshta shumica që nuk e kanë përcjell këtë lloj arti, më shumë ti e ka njoft me videoklipin më të fundit që ka përgatit të Iraj Strefit, po ashtu edhe me shumë shfaqje, me shumë ekspozita, edhe me shumë pjesëmarrje të ndërkombëtare, të cilat me të vërtetë kanë pasur sukses. Kështu që të shohim historinë se kush është Astriti për ata që nuk e njohin. Qysh në Vegjli filloi ta identifikoj veten si simbol i stilit dhe jetës së veçantë. Mjaft simpatik dhe me një natyrë të jetë energjike, këngët e tij ishin hit i fëmijëve të asaj kohe. Por arti që fshihej brenda tij ishte shumë më i madh se sa këto mesazhe të këngëve që i përcillte bashkë me motrën. Astrid Ismaili sot po e sjell një tjetër frym të artit bashkohor e që e dallon shumë nga ajo që ishte dikur. Po, unë fillimisht kur kom fillu mu marrë me art, masi që, do më thonë, kalova në adoleshencë, unë automatikisht undava prej karjeres muzikore, për shkak që nuk unë isha që unë për kasë asaj skene dhe për me kuptu se cilës skeni për kasa të herë është dasht me eksperimentu, kështu që unë kom fillu fillimisht me bo videot shkurta, e pas taj prej pamunësive, për shkak që s'kom pas shumë jetë, kamera, se për me bo filma të vynë ma shumë jetë, atëherë fillova me bo fotografi, edhe fillova me manipulu me mediumet të ndryshme, me fotografi, me video, me poezi, edhe të rritë të e kuptu që në fakt jam ma shumë interesum të esenca. Rrugtimi i ti drejt këti koncepti theu shumë barjera të kufive që arti kishte në Kosovë. Ndosa me studiu teatrin, për shkak që jam shumë interesum qka është një trup i njerit në gjendje me bo, qka është një trup i njerit, qysh mundet një trup i njerit mu transformu, edhe qysh mundet një trup i njerit me ta ndru gjendje në emocionale, dhe saj fuqishëm është një trup i njerit sat. Edhe për me kuptu ma shumë, atëherë vendosa me studiu regji teatri, po në anën tjetër unë kom vazhdu jo marë me aktivitetet ndryshme, kom punu e halo ende në mendjumet ndryshme dhe nuk kom qef me përcaktu vetën si artist. Arti që Astriti kryon, filloj të pëlqejet ndërkomtarisht, suksesit e ti janë gjurë. Po, kom konkuru të artistët e sënesmës vitin 2019 ose 2019 mos ka bëj, edhe kom fitu qmimin e parë, qmimi ka qenë 6 javë rezidencë në ISCP, që është një prej rezidencave ma prestigjose në New York. Rezidenca ka zgjat 6 javë, po në kom vendosë me najtë ma gjatë, kom najtë 6 mujë, edhe gjatë kësaj periude më ka ra me bashkëpunu me shumë artista, me 2 artista amerikanë, me Daniel Rothbard dhe Mark Arthur, një të nko kom pas, ka qenë ka gja eksperiencë mirë për shkak që e kom prezentu punën teme në New York, gjatë Open Studios, edhe shumë njerëz kanë ardhë dhe shumë edhe e kam pa punën temë, edhe për herë të parë më ka ra me folë për punën temë.
Ekspozita e shfaqe të shumta u karakterizuar me stilin e tij unik e që shpesh ngjalli edhe kritik. Preokupona në artin tem, janë edhe gjanat cilat preokupona edhe në jetën tem, kështu që është një farë vazhdimësie e natyrshme prej cilës e shoh që prej çdo projekt jam në një shkallë tjetër, tash a jam më lart apo më poshtë, nuk e di, po gjithmonë unë shumë i frigona mos më përsërit, kështu që gjithmonë duna me bëj diçka që nuk e kom bëma përpara, kështu që çdo projekt i ri është kogja sfidus. Edhe gjithmonë e kam atë pasigurinë sikur në fillim karrierës kur kam filluar deri tash gjithmonë e kam atë kur filloj një projekt e kam atë pasigurinë e njëjtë. Njohësit e artit e njëherit profesorët e tij janë mbështetje e fortë që ai ka. Ky rebelizëm i tij që shpesh karakterizohet me impulse të fuqishme, shpesh është më tepër impuls për aktin e tij krijues, dhe mendoj se ai thjesht është një pjesë një prezi i cili ka si që ka nesër pas nesër të zotë Kosovës. Dhe, natyrisht, mendoj edhe artit jashtë Kosovës. Konsideroj se ne si pedagoge kemi për detyrë që të mbështesim gjeneratat e reja, njerëzit e ri që kanë talent, që karakterizohen nga idetë konceptuale, nga shumë çka që ata i bëjnë tepër të veçantë, përkundër pamundësive të shumta, përkundër kushteve të vështira në të cilat rriten dhe krijohen si artist. Por, përkraja më e madhe vjen nga prindrit, të cilët nuk e lanë vetë në këtë rrugëtim që kanë nisur. Unë gjithmonë kam kuptu, edhe ju mundu me përkra, edhe mendoj që e rëndësishme është shumë që rreti fëmiju nëse artin e dikuj me pranu sigurisht, mirë po nëse nuk pranohet prej vetër gjirit familjar, është pak si vështirë me vazhdu. Nështës nuk kam drejt, po mendoj që shtu. Në mesin e gjithë këtyre, Astriti e provoj vetën edhe si regjisor i një videoklipi e që ngjalli një debat mjaft të madhë. Shfrytëzimi i hapësirës së kishës ortodokse u bë temë diskutimi edhe jashtë vendit. Gjithmonë kanë lënë për shtypje hapësina të cilat janë të pashfrytëzueshme, edhe ajo ka qenë një prej arsyeve pse kemi realizuar projektin Prishtinën e Amur, ka qenë një farë mënyrë me funksionalizu hapësinë në cila ka qëndruar me vite të tëra e pashfrytëzueshme. Fatin e njëjtë e ka edhe kisha ortodokse, cilën unë nuk e quaj kishë ortodokse, për shkak që asnjëherë nuk është shfrytëzuar si kishë, edhe është shfrytëzuar prej njerëzve, prej kalimtarëve të rastit, si një hapësinë e boshe. Kështë e pra, Astrit Ismaili ju të regu me mahire që është një prej artistëve më të guximshëm kosovar, por ka pas sukses edhe në ndërkombëtare tashmë. Tash fundi ka qenë në Zvicër me nënën prej shfaqeve të fundit që ka përgatit, por nuk është vetëm ja, siç i theke, ka fillu me Amerikë dhe me gjithçka tjetër, ku përveç tek ne që është pëlqyer edhe prej vendeve tjera mjaft. Të shumë, që apo kontame, në ta shikus në rumë, e lkoa për sportin.